e 20 punëtorë të Beratit. Hallet tuaja kanë ardhur duke u rënduar, problemet tuaja sa vinështohen dhe nuk ka njëri t'ju dëgjoj e jo me tua zgjidh ato. Arsyeja pse kemi ardhur këtu është e qartë për të gjithë ju. Qeveria e Shqipërisë është kapur në aferën e vjedhjes zgjedhjeve me krimin organizuar. Dhe më parë është kapur ky kryeministër dhe ministrat e tij, çdo javë kapen nga mediat edhe ndërkombëtare në aferat të tmerrshme korruptive si ajo e Unazës Tiranës, 40 milion euro për 2 kilometra, parat e qytetarëve të Beratit, taksapaguesve të Beratit, të nënave dhe baballarëve të Beratit e të gjithë Shqipërisë. Në qindra milion euro që shkojnë për aferat korruptive të shëndetësisë, ndërkohë që siç më tregoi dhe ndriçimi që sapo e takova këtu, një njeri i cili merr vetëm një kemping, 105.000 lekë kemping në muaj për bashkëshorten që e ka me një smundje të rëndë, ndërkohë që vetëm për kimioterapini kërkojnë 800.000 lekë. E kanë zhytur në borxh 2 milion lekë dhe kur e ka bërë problemin publik, Edi Rama i ka çuar zëvendësministren. Jo për të zgjidhur problemin, por për të thënë mos fol, mos e trego problemin. Ky është Edi Rama. Vjen pushtet me krimin, ju vjedh, dhe pastaj vjen ju thot mos flisni, mos u qani. Dhe kur ju ngrini zërin, siç e vitet zërin me 16 shkurt, shkon në Itali dhe thot nuk është e vërtet. Nuk vuan populli, jo. Janë gënjeshtra këto se populli është mirë. Edi Ramës i kishte mbetur vetëm një vegël për të sunduar Shqipërinë propaganda. Me 16 shkurt ju ja thyet këtë vegël. Dhe gjithë bota e kuptoi të vërtetën e dhimbshme të Beratit e gjithë Shqipërisë. Një vend që sundohet nga një qeveri e ardhur në pushtet me krimin e organizuar, e shqytur deri në fyt me afera korruptive. Dhe po kështu ka dëgjuar zërin tuaj për zgjidhjen e vetme të kësaj situate. Zgjidhje e cila kalon nga duart tuaja, nga mendja juaj. Nuk ka zgjidhje tjetër. Përveç zgjedhjeve të lira të ndeshme, nuk ka zgjidhje tjetër përveç asaj që kalon nga populli shqiptar dhe nga vota e lirë e shqiptarëve. Çdo kush tjetër që tani që i ka dalë era parlamentit krimit, vazhdon dhe i kre bishtin, është aleat i krimit organizuar. Është bashkëpunëtor i krimit organizuar dhe kësaj banda e dutësh që po vjedh shqiptarët. Vëllezër dhe motra, ne e dëgjuam thirrjen tuaj dhe ne vendosëm mos rrinim më në krah të kriminalëve dhe hajdutëve. Në atë parlament që nuk ju përfaqëson, që nuk ju mbron, që nuk i promovon interesat tuaja, por ju vjedh. Ju vjedh me ligje, si ligji për teatrin. Ju vjedh me ligje, si ligji për dividendin. Mbron kriminalët, amniston kriminalët dhe godet nënat e baballarët e pafajshëm si përmarrjen e ndershme shqiptare, duke mbrojtur një grusht oligarkësh grabitqar. Ne nuk jemi më në krah tyre, ne jemi e do të jemi në krahun tuaj derisa ta fitojmë së bashku këtë betejë. Kjo është betejë që luftohet për Shqipërinë europiane, për Shqipërinë e vlerave europiane. Po në Europë nuk shkot me politikanë të lidhur me krimin. Këtë e dini gjithë ju, apo jo? Në Europë nuk shkot pa garantuar që ligji të jetë i barabartë për gjithë. Në Europë nuk shkot me Shqipërinë si Kolumbia. Në Europë nuk shkot me politikanë që vjedhin dhe nuk i gjen asgjë. Në Europë nuk shkot kur qeveria i merr lekët e taksave tuaja, rrit faturat e energjisë dhe naftës dhe pastaj ju heqin ndihmën ekonomike, nuk i rrit pensionet dhe nuk ju kthen asgjë, as investime, as i vende pune, por i detyron shqiptarët të ikin azilant. Ky erdhi me premtimin për 300.000 vende pune, çoi 500.000 shqiptarë azilant. Në një nga lagjet më të vjetra të Beratit më thanë, një nga pronarët e dyqanit aty, të ushqimores, me fat tha kur janë 2 pleqë në shtëpi, se zakonisht ka mbetur 1 plak në shtëpi, apo një grua apo një burr në mosh në shtëpi. Ne nuk mund ta pranojmë këtë. Ne nuk mund të pranojmë rinin e Beratit të marrë rrugët e Europës me kokën ulur si azilant në kurbet. Ne nuk mund të pranojmë trurin e Shqipërisë, profesionistët të largohen nga ky vend. Nuk mund të pranojmë vrasjen e shpresës për fëmijët tanë. Ne do të japim fund kësaj. Prandaj kjo është një betejë
me të vërtet për Shqipërinë Europiane, po jo duke shkuar shqiptarët si klandestinë në Europë, por duke ndërtuar Shqipërinë Europiane këtu, në mënyrë që ne në Europë të shkojmë me kokën lart. Shqipëria Europiane kërkon rreth parë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Shqipëria Europiane kërkon një qeveri që është në krahun tuaj. Çfarë duhet qeveria? Për Barsaleta? Dhe që t'ju a bëjt parat rrushe kumbla ju? Për Barsaleta, për Batuta dhe për Hajdutëri e kemi aty Edi Ramën. Kush nga shqiptarët do të vazhdojë me Barsaleta, me Batuta dhe me Hajdutëri, se pas çdo Barsalete fshihen 10 milion euro që Edi Rama ju vjet shqiptarëve, jako e ka. Hajdutin që sillet si klon, nuk është klon, është Hajdut i maskuar si klon. Kush do t'japi fund kësaj, bashkohet me ne këtë çun në 16 mars në sheshin e protestës. Bashkohet me ne në sheshin e protestës. Kush don uljen e çmimit naftës dhe heqjen e taksës Rama 300 lekë për litër. Kush don atë që meriton çdo qytetar, uljen e çmimit të energjisë për konsumatorët dhe për biznesin prodhues. Kush don një ekonomi me taksa të ulta që krijon vende pune. Kush don mundësi, liri, punësim, vlera, mirëqenie, duhet bashkohet me shqiptarët e tjerë në sheshin e protestës me 16 mars. Rrugë tjetër nuk ka. Parlamenti i krimit ka marrë fund, orët e kësaj bande të hajdutëve janë të numëruara. Por ne bashku kemi në dorë, jo vetëm të largojmë këtë bandë, por dhe të pamundsojmë që kushdo që të vinë pushtet nesër të kthehet në vegër të krimit dhe në vegër të oligarkisë. Pse erdhëm këtë ditë? Sepse Edi Rama e mori pushtetin me krimin. Sepse Edi Rama e ble pushtetin me lekët e drogës dhe me lekët e oligarkëve gabitçar. Dhe në këtë moment qeveria s'është më qeveria e Republikës së Shqipërisë. Nuk është më qeveria e popullit. Kjo qeveri është qeveri peng i krimit. Me bashkimin tuaj me 16 mars, ju investoni që qeveria ashme mos tjetë peng i krimit, mos tjetë peng i oligarkëve, qeveria ashme të jetë peng i qytetarëve të ndershëm shqiptar. Tjetë peng i fjalës së dhënë para qytetarëve, i programit para qytetarëve, ta zbatoj këtë program dhe të jenë qytetarët që të vendosin nëse i ka plotësuar premtimet apo jo, si çdo vend tjetër normal në Europë. Se në Europë, siç e tha dhe ai djali që kishte qenë emigrant në Belgjik, ku kapet qeveria duke vjedhur nuk ikën populli azilant. Ku kapet qeveria në Belgjik duke vjedhur nuk ikin belgët azilant, po bie qeveria dhe ministrat shkojnë para drejtësisë dhe shkojnë në burg. Ndaj, në përgjigje dhe të interesimit të shumë kujt prej jush, dua ta them fare qartë, nuk do të ketë falje për ata që kanë grabitur dhe vjedhur parat tuaja. Nuk do të ketë falje për ta, do të ketë drejtësi, ligji do të veprojë, qeveria ashme dal nga vota juaj do ja zgjidh duart prokurorisë dhe do ta heq presionin nga drejtësia, do të japim fund pandëshkushmërisë së hajdutëve politikan dhe kriminalëve të lidhur me ta. Dhe do të kthejmë ju pasurit dhe parat që janë vjedhur shqiptarëve këto vite me ligj dhe kundër ligjit. Vëllezër dhe motra, një ditë e re po agon për vendin tonë. Pas 30 vitesh rrugtim drejt Europës, është dorën tonë ta bëjmë ndryshimin realitet. Ndryshimi do të thotë që këtu të vendosim të njëjtat rregulla dhe parime që europianët kanë në vendet e tyre. Ndryshim do të thotë që kur më për hir të një stabiliteti falc mos sakrifikojmë as demokracinë, as barazin para ligjit, as lirin për të punuar, as detyrimin e shtetit për t'ju ardhur në ndihmë të pamundurve, pensionistëve, njerëzve që kanë nevojë për ndihmë ekonomike, njerëzve me aftësitë kufizuara, të smurve, studentëve, sipërmarrjes që krijojnë vende pune, fermerëve, pronarëve e të përndjekurve e kështu me radhë. Ne jemi në këtë betejë jo për pushtet, por për ndryshim. Dhe që ndryshimi të jetë i vërtet, që kur më fenomeni Rama mos të përsëritet, që mos shkullim edhe këtë pras të kalbur, por ta heqim edhe dheun që e lindi, na duhet që së bashku të kemi një pakt kombëtar. Një pakt kombëtar për ndryshimet të thella të kushtetutës, sistemit zgjedhor, një pakt kombëtar për një qeverisje të përgjegjshme,
një pakt kombëtar që të garantoj që sovrani në këtë vend të jeni ju dhe jo kriminalët e veshur me pushtet dhe pushtetarët e lidhur me krimin. Kjo është beteja, miqtë e mi. Shqipëria e vlerave europiane na thërret me 16 mars. Shqipëria si gjithë Europa na thërret me 16 mars në këtë takim me historinë ku Berati kur nuk ka munguar, ndaj ju ftoj të vini masivisht këtë të shtunë në protesta kombëtare. Dhe të vendosni dhe ju gurin tuaj, investimin tuaj në themelet e një Shqipërie të qytetarëve dhe jo të kriminalëve dhe të hajdutëve. Mirë se të vini, e miru takofshi me 16 mars, Zoti e bekov Beratin, Zoti e bekov Shqipërinë.